Në se vdes, nëse nesër vdes, amanet, ullë, aman. Mos më mbush një shtëpin me lot. Dua të fle qet, dua të fle rehat. Nëse nesër vdes, dua të shkoj pa merak. Pa e këthyrë kokën prapa, e mendjen të ju të mbaj. Nëse nesër vdes, më premtoni, se do të më bëni halal, halal djersën e jetën, punën e veprën, gabimet e gjykimet, më bëni halal. Ma bëni halal edhe vdekjen.